Një herë njëni po i drejtohet Muhammed el Gazalis dhe i thot: "A po thu që Kurani është tibjanën likull lishej, së qarim për çdo gjë? Nuk ka gjë, nuk ka sen, nuk ka tem për cilën Kurani nuk ka dhenë përgjigje." Po, qashtu është, qashtu ka thënë Zotin Kurani, tibjanën likull lishej, është së qarus i çdo gjë. Atëherë ky po donë mi bo një pytje provokative djetarit Muhammed el Gazali dhe pithot: "Atëherë tregom ti mu ku shkruan në Kur'an që pe një thesit milit sa kulaqet bukës dalin." Muhammed el Gazali pithot: "A nuk e ke lezu fjallën e Allahut në Kur'an ku ka thon: fes elu ehle dhikri in kuntum la talemun." Pyt një djetarit, pyt një ekspert për ato çështje për cilat nuk dini. Nëse don me dit sa kulaqet bukës dalin pe një thesit milit, shko pyte furazin dhe tregon. Janë dy çështje pse Allahu Xheleshanuhu nuk na ka tregu neve në detaje se përse, do të thotë, pse Allahu nuk na ka tregu në detaje dhe nuk na i ka dhënë zgjidhjet për çdo kohë dhe për çdo vend që me i pas të gatshme. E para është, me qenë që Kurani me na pas dhënë neve zgjidhje, alternativa për çdo kohë dhe për çdo vend, për çdo problem, atëherë Kurani nuk është dashur me qenë 600 faqe, por është dashur me qenë ndoshta me mijëra e me miliona faqe. Në momentin kur Kurani bëhet me mijëra, me miliona faqe, a e lexon dikush Kuranin? Nuk e lexon. Mirë po Allahu Xhelleshanuhu jep direktivat përgjithshme. Dhe e dyta, Allahu Xhelleshanuhu dëshiron për njerëzit: "Huwa alladhi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha." Ai Allahu është që ju ka kriju juve prej tokës, prej dheut, Ademin a.s. Wasta'marakum fiha do të thotë që Allahu ka kërku prej robrit e vetë, prej njerëzit që i ka kriju, me ndërtu tokën, me ndërtu civilizimin, me ndërtu dhe jo me shkateru. Nëse eventualisht dikush bën shkatrime në emër të islamit, në emër të fesë, kjo asesi nuk përputhet, s'ka të boj as me Kur'an, as me Muhammedin a.s., as me Islamin, as gjë s'ka të boj, sepse Zoti ka thënë, wasta'marakum fiha, dhe ka kërku për jush me ndërtu tokën dhe me e ndërtu civilizimin në tokë.